Po mi që këshën dhonë kthesata. Po, na kanë dhonë një muj. Një muj? Po. No, me në vas kanë bërë. Qysh bra dhe nomin? Po ma mirë një muj se me najtë më shejtë sokë na najtë. Që. Ku ju zinjet besë aty në bre? Çka e të i thonë që zihet besë? Në gjahën ata. Më mirë se ti. O Adem, ata na kanë dhonë besë. Aj me dolë me mvro, mu sot kam besë. Një gjak bësh në i vëna e kohë tani. Ju na atina. Që bre këto sane, po çfarë gjoke, Allah hile, po ku me të vro mrena muajit. Adem, u bo dhe mirë si të zatejt, a? Se unë e nima si kishe kallzu si ma ke shit altin. Hajde, hajde, sholla. Qa ka vonë tash? Jo nuk u bo kur gjon, veç isha një ditë e orat. Në zatejta me dhe të katunit. Edhe kallzum, si kishe bo lafti me ta. Una? Po ti. Ka kum thonë? Po. Kishe thonë se ja kum dhonë altin. Ke ja pi besa atyne, a pi besa shuke tanë, që s'di sa vjetë kur të kum rrejnë. Adem, mu më ka hu besimi të ti krejt. Ua, Nuk jam ty të besu më kur gjon. Shumë keq. Me thonë që të kum rrejnë naj herë, po kur nuk të kum rrejnë, ka hu besimi. S'di, s'di jone, qysh mund është me thonë këtë fjallë për mu. S'di. Adem edhe ata pa e ditë, diçka nuk unë kishin thonë mu. Po lej mëre se të kanë rrejt. Jo nuk o rran, Adem.